Në ditët e fundit të vitit, thonë se është mirë që të bëhet një rikapitulim I gjithë asaj që individi ka bërë. Ndoshta për të parë se si shkoi viti e kuj dihet vitin që vjen të jetë më I mirë se që ishte deri në fund atij viti e ndoshta për të vazhduar të mirat që ka ndodhur. Ma merr mendja se për këtë arsye edhe ne për herë në fund vit në magazinën Bonbon I bëjmë bisedat që le të themi përmbledhin punën një vjeçare të institucioneve kryesore kulturore të vendit tonë. Nëse flasim për Galerinë Kombëtare të Kosovës, qirisht mund të themi se ka pasur aktivitete ngjarje përkundër se ishte një vit I vështirë përgjithsisht, por që kanë mbledhur njerëz dashamirë të artit për të shkuar për t'i pa gjithë ato ekspozitat që kanë pasur. Por si e vlerësojnë ata vetë punën e tyre, ne do të mund të kuptojmë nga bisedat që zhvillojmë me ushtruesin e detyrës të drejtorit Galerisë Kosovës, zotrin Naim Spahiu. Zotri Spahiu, mirëseherdhe. Mirë si u gjej, faleminderit për ftesën. Kënaqësi për ne. Po, krejtë natyrshme pyetja parë dal të jetë, si e vlerësoni ju 2021-ën kur e shikoni punën tuaj për vitin 2021? Është një vit, si pas meja, është mjaft I sukseshëm. Kur e kemi parasysh fillimin e këtij viti që ka qenë një vit jo I lehtë për neve dhe momentin kur ne filluam veç me plan program të vitit 2021, atëherë pa dasht, o desht të miremi me plan programin e vitit 2020, një program I cilin për shkak të pandemisë nuk ka mujtë më realizu. Kanë bërë disa ekspozita penge asoj periudhe dhe kështu që ne kemi futur në plan programin e vitit 2021, ku pjesë e këtij plan programi kanë qenë edhe dy ekspozita që kanë qenë futur në plan program 2021-s, që është arti gjatë pandemisë dhe koleksioni Grandit, një koleksion I trashëguar nga koleksioni Grandit me një vendim të qeverisë të saj kohe, që ne si galerita trashëgojmë atë koleksion në asetin tonë si kombëtar. Kështu që duke pa parasysh intensitetin edhe kohën, me gjithë se nuk ka qenë e lehtë, atëherë ne kemi filluar me një ekspozit, një bashkëpunim I një ekspozite që ka qenë ndër institucional dhe ndër ministror me Shqiprinë, ekspozita synime, e cila ka zgjat rresht 2 muaj, dhe pastaj fillu me ekspozitën e koleksionit Grand Art, e cila për mua ka qenë një për ekspozitave e cila ka zgjuar një interesim jashtëzakonisht të madh për shkak rëndësisë të atij koleksioni të trashëguar me vite dhe vlerës të atij koleksioni. Edhe kështu që pastaj ajo e curia ekspozitës që ne për 6 muaj rresht nuk kemi ndalur, dhe pas për arsye që kemi pas një kohë të limituar me periudhë se dikon 6 mujësh I parë nuk u shfrytëzuan në mënyrën më të mirë duhun për shkak pandemisë dhe vonesave. Po. Mandej kjo pjesa e dytë atëherë u desh me intensifikuar aktivitetet dhe jemi munduar në një mënyrë me qenë sa më reprezentativ në aspektin e prezantimeve, mundësive që Ardazu më ofru kushte, mundësi që ata më pa vlera në hapësirat tona. Cilat kanë qenë sfidat kryesore? Do më thënë, pandemia dhe gjithçka që ka diktuar ajo janë qarta si sfida globale për çdo institucion në fundit, por për ju çfarë ka qenë për te kësaj? Po, është e vërtet se Galeria Kombëtare kaloi në për një përudhje jo të mirë, të kohore, të ditë edhe pandemia, mandej në mungesë të stafit, kemi pas mungesë stafit esencial, e cili është pjesë përbërëse e ekipit dhe galerisë. Po ajo që ka qenë ma mira, vullneti nuk në ka mungu, njeve si institucion, dhe imi mundu me atë kapacitet që kemi të rrujmë rejtingu në institucionit, që është shumë rëndësi, të di që ne jemi stafi vjetër aty, dhe e njohim mirë këtë punë, dhe shu që kemi pas sfida, po një kësisht ajë vullneti madhi, kolegëve dhe stafit nuk është reflektu, më thonë, është reflektu pozitivisht në gjithë këtë periudhë deri në këtë fund vit. Po në aspektin financiar? Po, kemi qëndru mirë, me gjithë se Galeria Arteve nuk ka mujtë me shpenzu komplet fondin e vetë që kemi të rëshëngumë si këtë bugjetor që kemi në institucion, përshka ka aktiviteteve me vones që kemi fillu, do shta një pjesë e tyre në shkonë suficit, po shpesojmë që plan programi 2022-ës
veç pregaditet pak më mirë dhe jemi pak më jemi, me kohë. Jemi në kohë të mirë për të folë për planin e 2022-s? Po, po, është 2022 në apret një periudhë jashtëzakonisht e mirë me aktivitete. Kuridimi që në këtë fund vit e kemi pas hapur konkursin e plan programit për vitin 2022. Dhe këshilli drejtues i Galerisë Kombëtare ka punuar në drejtim. Qysh nesër do dalim me një vendim nga këshilli dhe shohim kush janë ekspozitat që do të kemi për vitin 2022. Po ajo që vlen më theksu është që në vitin 2022 na pret na presin prezantime jashtëzakonisht të mira, qoftë vendore, qoftë ndërkombëtare. Një prej tyre është edhe një kërkesë nga kuratorja e manifestës 14 Katrin, që ajo ka shpejt dëshirë të bashkëpunoj me Galerinë Kombëtare. Qysh në korrekt gusht shtator do të kemi një prezantim të artistëve ndërkombëtar që na vjen si bashkëpunim me manifestën, ne si institucion që jemi. Dhe po ashtu kemi bienalen Muslimulliqit, çmimi i Muslimulliqit dhe disa ekspozita që janë tradicionale, po një herët janë edhe që janë marrë me konkurs të këtij viti, do të thonë 2023. Qartë. Tani, kur folët për sfidat dhe problemet, përmendet mungesat në staf, janë të lashët që do të trashëgon vitin që vjen, janë të lashët të zgjithshme, apo jo? Si shini ju, qëfarë nga të këqijat, kushtimisht po them, ose vështirësit e sfidat e 2021-ës, do të kalojnë edhe në 2022-të? Po është e vërtet, kemi pas një periudhë jo të mirë në aspektin për shkak se kanë qenë disa pozita vakante dhe ato pozita vakante për shkak kushteve, ligjeve nuk kanë mujtë të plotësohen ato vende dhe ka shku një periudhë, por tash jemi në rrugë të mbarë, që shpesojmë se shumë shpejt ato vende do të plotësohen. Jemi në bashkëpunim ngusht me Ministrinë e Kulturës dhe me stafin burimin njërzorë dhe me sekretarin që shpejt të bëjmë zgjidhje për këto vende vakante, për shkak se këto vende janë më së domosdoshme për lehtësimin e curisë punës, për shkak se ne vazhdojmë punojmë edhe me bashkëpunëtorë të jashtëm, për shkak se shumë nevojshme që mos ngjecim në aktivitete dhe në plan programin e institucionit. Patjetër, tani për ngjarjet planifikuara nga ato që janë të rregullta apo ato të tjera që do të organizohen vitin që vjen, do të kemi kohë që të diskutojmë në këtë studio, me qënëse njërisht mund të mburë misi emision që kemi trajtuar ndoshta më shumëti nga aktivitetet e galerisë, sikur se edhe të institucioneve të tjera kulturore në vend. Mbaj mend bisedën që kemi zhvilluar këtu në këtë studio për ekspozitën Smogu i Madh i vitit 2021. Një temë që na ngacmon për herë, sa herë jemi në dimër veçanërisht. Ma mërmendja se mund këtë ngacmuar shumë qytetarë që të shkojnë për ta shikuar nga afër. Tani mund të flasim me të dhëna ose të përgjithshme të paktën për vizitat e qytetarëve të vendit tonë në galeri? Po, është e vërtet periuda kur është hapë ekspozita Smog, ka qenë një bashkëpunim që unë si ushtrues detyre kisha një kërkesë prej British Council që të kemi një bashkëpunim për bashkët, në qëtëse kjo ekspozit nuk ka qenë plan programin e vitit 2022, dhe une bashkarisht me këshillin drejtues të galeris, e shtrova si kërkes, dhe ata thjesht e panë të arsyshme shumë që të ne të kemi një bashkëpunim tjilë. Po ka qenë fatmirësisht një periudh, ndoshta për herë të parën në institucione galeris, që mbranda një javë të hapën tri ekspozita. Kemi fillu me Smogun, më thonë Smogu vitit 2021, mandej ka qenë arti gjatë pandemis dhe Zharko Basheski. Dhe më thonë një periudh, një javore ku kemi pas tri prezentime, edhe tash në këto tri prezentime kemi pas një program edukativ, që është një program që është shumë i domosdoshëm për institucionin tonë, përshka kë ne duhet të edukojmë gjenerata, ka qenë mjafti begatëshëm, dhe një kësisht një gajdëntur për tri ekspozitat me radhë. Tash nuk kemi mujtë të mendoha shikush më rinë, për shkak se kemi pasë jarë zakonisht numër të madhë vizitorve. Nëse e përmledhemi si në tansi, është kalon mbi 2000 vizitorë që kemi bënë brenda kësaj periudhe një mujore. Dhe thëtë kanë qenë jarë zakonisht vizitume, që është rritë dhe numër i vizitorve, për shkak se aty kemi pasë një bashkëpunim me
British Council, që ka qenë shumë me interes. Mandej Zharko Basheski, një ekspozitë që... Reflections, po. Po, Reflection, që është një... për vizitorin njaftë interesante, për shkak realizimit atyre veprave që janë hiperreale. Mandej edhe artizan pandemik që ka qenë një periudhë që në atë kohë të vështirë pandemike ka pas krijues që kam punu, kam mendu për me qenë më kreativ edhe thjesht me sfidu veten në aspektin profesional, megjithëse një pjesë e madhe nuk kam pas ndoshta edhe atë vullnetin që për shkak të pandemisë të gjenë ndoshta një kohë që të përkushtohen aspektin profesional, po ka qenë një periudhë që kanë qenë mjaft aktiv dhe kemi pas shumë domosdoshmë që edhe kjo ekspozitë trajtohet në këtë mënyrë, që të krijojmë mundësi për artistët e ri që thjesht të dëshmojnë veten, do të thotë atë pjesë të zymt kohore të reflektojnë në përmes veprave të tyre. Tani, Gjate Spahiu, kryesisht, nëse vizitojmë galerinë, për shembull, në hapje të ekspozitave, ka një shtres të caktuar njerëzish që i gjejnë prezent dhe është e natyrshme në hapje. Janë kryesisht personat lidhur me artin, profesionistë të kësaj fushë. Por edhe në vizita të zakonshme mund të gjejmë njerëz që prafërsisht janë nga ata që zakonisht shkojnë në galeri. Si mund të synojmë ose të planifikojmë të kemi të tjerë vizitorë që nxiten nga kurreshtja për të parë çfarë ka në një galeri artësh? Po, a duhen strategji kombëtare apo duhet që nga shkolla të mësohet rëndësia e artit, kuptohet rëndësia e artit dhe të sqarohet pse shkohet në galeri? Po, është e vërtetë se nëse çdo galeri, çdo muzej nëpër Evropë ose në botë, kudo që janë, është program edukativ. Pa marë parasysh që në për shkollat tona, për mes kurrikulës, e kanë programe edukativ, e kanë pjesën, sidomos po flasim për fushën e artit, ku ata qysh prej klasës 4-5 vazhdojnë me tutje, në kurrikulat e tyre i kanë vizitat në për institucione, si që janë galeria, muzet, ku ta di une. Këto strategji janë më së domosdoshme, për shkak se ne si institucion, me vite tona kemi përdorë këtë pjesë të edukimit, kemi ftu shkolla, qoftë fillore, qoftë mesme, qoftë profesionale, që për mes ekspozita të reflektojmë. Shumë e rëndësi që fëmija jonë të kanë edukimin në bazë. Për shkak se të e ditë në kulturën tonë, trashëgimin tonë, mundësi tona me vite me radhë, kur për shkak mundësive nuk kemi pasë mundësi thjeshtë të shohim në mënyrën më të mirë institucionet tona, të e di që ndoshta edhe një pjesë atyre ka mungu edhe edukimi esencial, të e njëspe vetë profesorav, të e mos pas informacion të mjaftushëm, kështu që të viteve të fundit është të ju përnu mjaft në këtë drejtim, përshkak se institucionet tona, galerit, muzet, janë mëse do mos dëshme që të vizitohen, dhe më thonë, qysh pej moshës sëre, do të thotë këtë një njësme shkollës filore, klasë të ullëta dhe tutje, dhe thjeshtë të fillojnë të edukohen atë frymën që ata gradualisht të ka një farmendimi kritik në perceptimin e vlerave në brenda që ka do të që të ekspozohet. Dhe të kjo shumë e rëndësi që fëmija tonë të mësohen me pa, mësohen me vlerësu, që gradualisht ndoshta prindët e ty në një pjesë nuk kam pas atë mundësi, po fëmija jonë tash e kanë atë mundësi. Dhe të ne duhet çdo ditë punojmë përshkak se është mëse e domosdoshme. Tani, vërtet e veçantë këtij viti ishte kjo muaj i edukimit në galeri. Mund të jenë të tjera aktivitete të rregullta të këtij aspekti? Po, kjo parashihet në për çdo ekspozitë. Po. Jo vetëm çdo ekspozitë, po të kemi mundësi që të krijojmë workshope të ndryshme që bashkëpunim me shkolla të ofrojmë informacion të nevojshëm që i duhet fëmijëve tonë. Do thotë kjo është plan program edukativ që i duhet çdo institucioni dhe ne mundohemi si institucion vetëm me trasu në mënyrën më të mirë të mundshme. Për shkak të pas ne kemi një edukatore, ajo kujdeset në komunikimin, kontakte që i ka me shkolla dhe thjeshtë ko pas kohë e shkani viziton, i thret, vin, i shojnë ekspozitat,
komunikojnë, kanë mundësi që thjesht të jenë më interaktiv, që ata të kanë informacione që duan sa I përket prezantimeve, që është shumë e nevojshme. Ndonë se jemi afër fundit të 2021-s, kjo nuk do të thotë se ju nuk do të keni diçka të re, sepse këtyre ditëve apo, mos gabofsha, do të hapet edhe ekspozita e fundit për 2021-ën e titulluar Tripod. Apo? Jo, kjo është një ekspozit një ditore. Një ditore, okay. Disa një tre artistëve mirë njohën Kosovar, që ka qenë një bashkëpunim I momentit, kur ata kanë pas një budget nga Ministria Kulturës, kanë një instalacion që reflekton përmes tripodit, është një koncept mjaft interesant, që çka do të thotë tripodi, në si trasohet mënyra edhe vlera artistike përmes tripodit, edhe kjo është një mundësi që... Kanë për tripodin tre këmshin Po, tre këmshin, po, pikrisht. Okay. Është mjaft, ata janë shumë, një farë mënyre janë artist që cilët ka një vizion interesant për të armën. Edhe kanë çdo koncept të tyne të lënë një shije interesante për shkak se janë kërkues. Okay. Nuk naqen me ato që kanë, po shkojnë për te asaj që dhe unë bisedova edhe me këshillin drejtues, thonë ndoshta është mirë që ne si institucion të hapëm derën për shkak se momentin kur unë e kam marrë si detyrë ushtrues galerinë, atëherë kom thonë, institucioni jonë duhet me qenë ma I hapë në karshi artistëve, komunitetit artistik dhe gjithë, përshkak se është shumë e rëndësi me kriju bashkëpunimet mirë filta. Kur bëhet mpytje për një vlerë të rëndësishme, atëherë ne duhet me kanë të hapëm si institucion. Pa tjetër, Ju të mbyllëm dyrë, ju mi thonë, jo, më falë, galeria nuk lenë të ekspozita tilo, se prezentime tilo, se insta... Kështu që kom pas shumë të arsyshme, kemi bashkëpunu dhe ajo dhe të hapet të mërkurën. Okay. Por si ekspozit e fundit, e kemi dhe një ekspozit që është plan program, është ekspozita që ka qenë në Bienalin e Arkitekturës në Venedik, Eliza Hoxha. Kjo është ekspozit që është arshigu, fakt prej programi 2020-ës, edhe mendojmë me datën 22 të hapëm e të përmbyllëm këtë vitë. Me këtë ekspozitë. Tani, besoj se na tërhoqe vëmendjen me mënyrën e shpjegimit, po pse ka ekspozita që rinë të hapura ka që pak? Po tash, rasti kësa ekspozite? Në regull për këtë rast, po pra, një ditë është shumë pak, po edhe katë pak, tjera është, që... është pak, po tash në rasti tjil, rasti I ekspozitës tripod është mjaft interesant, bëshkak mënyrës së kërkesës e tyre, kjo periudhë dhjetë që është periudhë e pregaditjes për ekspozitën e fund vitit. Po. Dhe ne I me mundu me nda paktën një dit ose një ko për këta artista. Dhe thëtë jemi koordinuë dhe me autorën ekspozitës së fundit, që thjesht të ndajmë një ko për këta artista, për shkak si ja vlenë që ata të bojnë një prezentim. Edhe është mjaftë interesant, juftoj me arme po atë ekspozit, që ne si institucion duhet Pra po thonë të jemi ma hapun ka shi kolegve, artistave në ide që vërtet kanë vizion. Për 2022-ën më herë dhe atë sharime se si prisni të jetë dhe cilat do t'jenë në parim angazhime tuaja, për cilat të lashe 2021-ës do t'ju ndjekin vitin arshëm? Po shpresoj të lashet e këti vitës dhe të kemi në 2022-ën. Ndo një gjë e bajshim e shëndet? Po, po tash, ajo që synohet për 2022-ën, një prej synimeve që në mëset të domosdoshme, a me gjithë se kemi një periudh në gjeshëm të aktiviteteve gjatë tër vitit, por shpresoj që në fillin vit do të kemi një investim kapital nëse ajo veç shkon në hapat e duhun qyshimi koordinu me Ministrinë e Kulturës, që të kemi një rekonstruktim të hapsirave të mbranshme të institucionit, të unis për salave ekspozuese, edhe koleksioni, se koleksioni kemi një gjendje jo të mirë. Ai koleksion dënë vëmendje, dënë përkushtim. Edhe kështu që qatë kësoj periudhën këm punu në gusht me disa arkitektë, të cilët e kanë bërë planimetrinë komplet të hapsirave ekspozuese, ku në ato hapsira kemi kriju hapsir
profesionale, hapsirë, e cila i ka mungu institucionet, përshka ndoshta kur kemi hy, kur keni hyrë brenda, Galisë keni pa ato ventilimet e ulta, ato ventilimet që janë të kaluarës, domethënë që edhe nuk janë funksionale, po edhe zojnë vend. Tavanet që i kemi në hapsirën poshtë, ato do të zero, do të ngriten edhe për 1 metër e gjysmë më lart. Do të bëhet ndryshim profesional, po foli tash sigurisht politikan. Do të bëhet një ndryshim profesional me ventilim, me kushte ndërkombëtare që i takojnë institucionit. Nikosisht edhe edhe kjo pjesa e koleksionit që don jashtëzakonisht vëmendje, do të bëhen ato raftet muzeale, raftet që janë të domosdoshme që punimet që i kemi mos të rrinë paluta që tash që kemi nuk janë në gjendjen optimale më të mirën të mundshme, por që ato dojnë aerosje, dojnë thjesht është ndoshta po ndoshta erën tjetër do tashin edhe në 3D se si duket ajo. Ja. Okay. Po është shumë e domosdoshme. Po shpresojmë që në fillim vit do të kryhet kjo periudhë 2-3 muaj dhe pastaj vazhdojmë aktivitetet, nëse shkon gjithçka mirë. Nëse jo, atë mbesim na me aktivitete edhe shohim. Po shpresoj që galeria ka nevojë urgjente për një investim të tillë. Ka thënë po nga ministria? Po, ka hi në plan program të 2022-s si investim kapital dhe po shpresojmë jemi në pritje. Jemi në pritje. Atëherë po presim edhe ne që të shohim e të raportojmë çfarë do të ndodhë, duke uruar për të pasur raport të mirë, lajm të mirë. Zoti Spahiu, falenderoj shumë që erdhe sot. O, faleminderit për ftesën, edhe ju falenderoj juve, stafit juaj, që çdo herë keni qenë të gatshëm, na keni vizituar, i keni përcjell aktivitetet tona. Pa juve na s'kem gjallë, në farë mënyrë po flasë shtu të zhargën, për shkak se ne si institucione kemi nevoj për një vëmendje, kemi nevoj një përkushtim profesional, shofim aktivitetet, se përmes aktivitetet dhe prezentimit profesionale, ngritet e vedia e popullit tonë, fëmijëve tonë. Kështu që faleminderit se juve për ftesën, shpresoj që viti i ardhshëm do të sjellë surpriza edhe pak të kemi shëndetin që është mbi gjithë. Absolutisht, falenderoj shumë edhe njëherë. Vërtet na cita shumë miq, bisedova me ushtruesin detyrues drejtorit të Galerisë Kombëtare të Kosovës, Naim Spahiun, për të bërë në këto minuta një përmbledhje të vitit 2021, pa tjetër me synimin për 2022-ën.